Live nga shtëpia me yjet. Big Brother Radio në Top Albania Radio. Ja, u rikthyem përsëri tek biseda ime dhe Kiarës. Kemi shumë gjëra për të diskutuar, sigurisht që nuk do merremi vesh dhe mos prisni të merremi vesh. Do të futi unë, do të futem unë kesin mes aty dhe ta bëni mes. Kur si jemi marr vesh, është e perceptimi. Kur si jemi marr vesh 63 ditë, nuk besoj që do arrim të merremi vesh brenda apo brenda këtyre mureve, por edhe jashtë. Ja, merremi vesh më shumë më mirë në heshtje sesa kur diskutojmë. Mbase. Pole të ndryshme të dalin në diskutim. Casey nga ana tjetër, dje ishte e përfshirë në një situatë që u krijua gjatë Prime-it, që ne nuk e morëm vesh fatkeqësisht. Doni që ta shpjegoj, po nuk e shpjegoj. Kërkojmë tani që ti ta e tregosh këtu, neve dhe dëgjuesve. Se si e përjetove? Edhe mua po ashtu. Ja shpjegoj pak. Edhe shpatë. Çfarë ndodhi, si ndodhi, çështaj. Si fillim, Kristin e mori Arbana dhe diskutuam për një lidhje që Kristi ka patur jashtë që e ka lënë pezull. Dhe unë nuk e kam dëgjuar, thjesht me fjalët e Kristit që më ka shpjeguar. Atëherë, u dha një video jona që unë po i thoja Kristit që këto ditë kam shumë goxha në siklet sepse vazhdimisht mendoj që si po shihem jashtë. Dhe problemi më i madh i imi është që çfarë po mendon babai im. Prindrit, të më thënë mami, familia, gjyshja, shoqet e mia të ngushta, gjithë shoqëria ime, familja ime. Po, e kemi njësi këtë në faqet Po, e kam edhe këtë. E kam edhe këtë. Edhe më pyti dhe Arbana dhe të njëtën përgjigje që i dhash Arbanës dhe ju jap dhe ju. Okay. Si fillim, unë, pse jam ka që shqetsuar, ose që e kam mundi të kata, është vetëm që dua një konfirmim nga babai im, që thotë vazhdo. Vazhdo. Sepse unë e di shumë mirë që ai është dakord në çfarë lloj rrugtimi që unë marr. Gjithmonë ka qenë aty për mua, gjithmonë nuk më ka thënë kurrë që jo mos e bëj, por gjithmonë ndiq zemrën tënde. Dhe në këtë gjë që unë po vazhdoj ose këtë njoje, ndoshta po përjetoj bravo, e di shumë mirë që ai do jetë dakord. Por prapë është ai meraku se si vajzë vetme që kam qenë gjithmonë, po tani kam një vëllai të vogël. Prapë ngelem ajo pika e dobët e babait tim. Po përpos asaj që e ke fal kesi. Ke gëzimi i parë? Po. Gëzimi i parë. Edhe unë ne kemi një marrëdhënie shumë delikate me njëri tjetrin. Ne nuk kemi as diun, ne tregojmë çfarë do lloj gjëje, që unë jam femër dhe ai di çfarë do lloj gjëje për mua. Më thonë, vajzat janë më të lidhura me nënën për gjërat këto, personale, për djemët, për shumë gjëra. Por unë kam dhe të kundër të, unë kam dhe babi, ashtu, do më thënë jemi të dy. Është artist. Është artist edhe i kupton gjërat pak më ndryshe, pak më lartë. Edhe ky është ai mendimi im vazhdimisht, do më thënë, nuk është se më ndalon që unë mos të vazhdoj me Kristin, se unë atë po bëj, po ndjek zemrën time, unë akoma po e njoh edhe derisa të vija ja puthja që me zi po e presin, që do të nuk e di kur do vi. Edhe... Në një moment më special, ka thënë Kriste. Po, të dy e kemi, thonë, sepse ka thënë, kanë ardhur shumë momente, por thjesht nuk të është ndjerë në të momente. Edhe, këtë dua unë, po presa të konfirmimin e babajti. Po, posë konfirmimin, që ka pra tjetër? Që ka pres tjetër? Po. Ose çfarë ndjej unë? Çfarë ndjej dhe çfarë pret? Do të thënë çfarë ndjej për A po, si mendon ti që po shohin se meqense pra. Te dua të di si po më shohin, si po më pranojnë në këtë që po përjetoju? Po më shohin si çfarë intuite ke? Nuk e di, për mirë normalisht. Unë jam shumë reale këtu. Do të thënë unë jam fiksi, jam në jetën time të përditshme. Shumë e qetë, shumë e drejtë për drejtë, nuk kam intriga, nuk kam strategji, zero. Jam shumë, por shumë reale. Ndoshta nuk shikohet kjo, po ku diun, po njerëzit jo, shikohet, i shohin sa gjëra, tamam, siç duhen. Po jo se thonë që ëh, është e qetë si fillim, po ndoshta më vonë. Po jo, unë kshu jam. Megjithatë veten tënde si banore, e ke kanalizuar totalisht tek lidhja jote romantike. Dhe mendoja ta mbaroj, Te lidhja jote romantike e ke kanalizuar direkt aty. Duke qenë se je duke ndjekur zemrën, ndonjëherë dhe zemra të dikton dhe të ndihmon akoma më shumë që ti të jesh reale, se çfarë loje do bësh me partnerin tënd, atë që ti do, e kupton? Kështu që dhe kjo të ka ndihmuar. Por unë akoma nuk e kam parë kesin në marrëdhënie si lojtare, si banore lojtare dhe në marrëdhënie me në interaktivitet me banorët e tjerë.
Mbase shumë herët, sepse ndoshta shumë herët, ndoshta nuk do më shihni kurrë, sepse nuk unë nuk futem në disa bisedime që mua nuk më takojnë fare. Unë thjesht pres momentin tim. Unë të kam parë, faktikisht, ke padur dhe një debat të vogël me Jonën në fillimet e tua. Po, po që ishte diçka që kaloi shumë shpejt dhe ti vendosa, jo, reagoi, unë reagova, po reagova. Thjesht reagoi përballë Jonës, flas, jo, kam reaguar përballë Jonës, edhe të dyja e la me kaq sepse nuk më duk nuk ishte ndonjë debat i bukur që unë ta vazhdoj. E mora shumë keq se më tha Pikolina, që më tha, 22 vjeçare, ndërkohë që këtu jemi gjithë njësoj, nuk ka lidhje fare mosha. Por ruajta qetësinë ato momente se unë kshu jam, nuk dua ti unë fal shumë. Edhe di që edhe në këtë shtëpi do fal shumë. Mirë për keq, unë kshu jam, nuk dal dot nga vetja ime.